Pju kthejnë ku, që sojnit martum jo. Që 35 vjetë. Po që e me keq që po ri një vjet, 2 vjet, mas 3 vjet i pet më të zdu. Tash më duket kanë si hobi, mashqit. Bile ata që ndahen me fëmijë, mas keq ka. Me vazhdu në jetën veç koki i fëmijës, se ti ata fëmijë nuk i përkrah qysh duhet. Si përkrah me zemër. Se ti ki mend tjetërkun. Ta të mendon që fëmija të ka faj. Pju kthejnë ku, që sojnit martum jo. Që 35 vjetë. Qysh po thute? E tash po mundohemi ndreq letra për edhe herë për zdytë. Për zdytë, a? Po për zdyti, tash më lypi që të letra më lypi për zdyti, po do të më kryp para mas 30 pa 50 mi lyp dokumentet ku janë. E s'pju bëjnë zgjidhja? Pesë për mos gjithë. Qa po thute? Po, nga në atë komunë, ka të këtë komunë, nga atë komunë, këtë komunë, qështë. Ju enin që Po, Lipjan, Shtime, Shtime, Lipjan, Shtime, Lipjan, si farë push. A po më tregoni, a me mëset, a vet? Jo, mo çfarë? Me mësit. Me mëset? Ha, qysh të dë kur e pa? A? S'pori herë, qysh të dë? E si kom pëlqy. Kon ma mirë që atëherë me mëset, a sot që gjejnë vetë të po ndohen. E, për qaja që ke ndame është pak e keqe, se që njofin vetë ma mirë është. Njofin, rrinë bashk, shecin i ko, martohen, krijojnë familje, është mirë. Po qaja me keqe që po ri një vjet, 2 vjet, mas 3 vjet i pet më të zdu. E qaja ka po vjen? Shumica që në konë me mëset, ma nuk ju ndo. Po nuk Se e do. kanë ditë që u bo sebeb dikush. E tash që po i gjejnë vetë, Tash më duket kanë si hobi. Mashqit. a gjyna Për mendimin tem. Çka mendon, a gjyna fëmija? E që ato janë shpërblimi, që ata mas shumë t'i pësojnë. Që ata mas shumë t'i pësojnë, bile ata që ndahen me fëmijë, mas keq i kanë. A je pajtimi ti për shembull me vazhdu martesën veç hatri i fëmijëve edhe pse si jetë nashta i lumtur me çat grua me burr. Nuk është asaj interesante. Me vazhdu në jetën veç koki i fëmijës, se ti ata fëmijë nuk i përkrah qysh duhet. Si përkrah me zemër. Se ti ki mend tjetërkun. Ta të mendon që fëmija të ka faj. E tregam e, vlera asaj ka humb respektit. Hm? Vlera asaj ka humb respektit. Respektit vlera zero. S'po ka mos po ditë kështu i madh i vogël. a? Ja, kush se vetë kërkon. E në atë kohë, E në atë kohë, a ka tjetër sistem, a ka. ditë kush po kullët, a? Jo, po, a ka problemi, atje nëse di punë, a bon, nuk a bon në rregull, e kanë qitë pak me sqaru në familje. Janë olë vllavi, motra, krejt bashkë, e kanë sqaru çat problem. Edhe e kanë gjithë zgjidhjen. Tashti mi thon baba kështu, o ti s'kish kam kallëzuar se di më mirë se ti. Edhe ti do të më tërhik si prind. Ti më thua di më mirë, po vazhdoj. Ku të bjen dikun, a u shka u bo, mu apet baba më shku me nxjerr. Apet të prindit. Apet të prindit. S'ka ka shkon. E di edhe jetën e perëndimit, edhe di jetën këtushit, po me marrë do rrethana janë të barabarta. Jo, unë e kam biznisin privat, nuk e shoh keq edhe pse janë vështirësit, po duhesh mu mundu për me fitu, nuk ka keq. Kem tesha butika edhe i kem do kafeteri kështu. Sa punëtori ki gjithsej? Gjithësi janë 15. Na krejt lakmuen që në Gjermani ka rroga të mira, po ka edhe ka punë shumë atje. Në bazë pagave është mesatare, e njëjtë. Për afërsisht edhe atje 2000 euro nuk i marrin më shumë. Unë jam më i kënaqshëm që janë 15 punëtorë që marrin rroga. Kanë më Si kthy. arritet të deri këto? Me njës me punë. Unë jam kom edhe jashtë si musafir kështu, jo një herë, po jam kom 10 herë, e di edhe jetën e perëndimit, edhe di jetën këtushit, po me marrë do rrethana janë të barabarta. Këtu e ma kënaqësi me ne si atje. Po thu që barabart në perëndima. Pa me marrë harxhimet çka i bujnë atje, edhe rrogat vjen si mesatare, e njëjtë. Rroga, si isha rrogat e këto? Me qenë se pas kështë titë edhe ne. Jo, unë e kam biznisin privat, nuk e shoh keq edhe pse janë vështirësit, po duhesh mu mundu për me fitu, nuk ka keq. Çfarë Nuk ka biznesi keq. kene? Urdhno? Çfarë biznesi nëse muj me ditë? Kem tesha butika edhe i kem do kafeteri kështu. Sa punëtori ki gjithsej? Përgjithësi janë 15. 15 punëtori. Po. Ai- Ata janë të kënaqur me mu. Të të pyet kash, a i pagun sa e meritojnë? Shiqa, kur janë të kënaqur, do me thonë se e paguaj sa e meritojnë. Sa është paga minimale të me ardhur punuën e tash që? Si e kanë bëhet pej qershorit. Ko kështë shafi Qa të vetën. sillet 500 Ah, që kanë bo me leq. E mjaftueshme? Po. Por për punën që e bojnë, për momentin, Po. e mjaftueshme është. Arsyeja që të po tregoj. Na krejt lakmuen që në Gjermani ka rroga të mira. Mirë ka, po ka edhe ka punë shumë atje. Damon krahasimi i punës i këtushit edhe i punës të Gjermanisë, në bazë pagave është mesatare, e njëjtë. Si aty. Mirë po, do rrethonat tjera janë që po lakmojnë, apo e dim, janë sigurimet, po edhe këtu pres që ato duhet më bo. E sa është paga minimale në Gjermani edhe? Nuk e di. Nuk e di, veç përafërsisht edhe atje 2000 euro nuk i marrin ma shumë, po bojnë punë prej 6 deri në 6 mbrëmje. Qaty sjellë 2000 euro. Me qenë se nuk e sheh vetë, sa ki harxhime të si pronar? Shiqo, me marrë me këqyr ato fitimet janë shumë të vogla, se janë të harxhimet ma, e kur të llogarit popullsinë, se veç një numër i madh veç u largue, do me thonë që nuk është ajo fluksi që ka qenë para 4-5 vite nëpër rrugë pe sheh edhe këtu, edhe i shet do ane nuk është fitimi. Shumë është i vogël, po do është më koni knaqshëm si jenë vend tonë. Unë jam ma i knaqshëm që janë 15 punëtorë që marrin rroga. Ma i knaqshëm janë që kanë kriju, kem kriju venet punës për ta. Edhe unë që e marrë një rrogë, është pak diçka më të madh, jam i knaqshëm, sepse 15 familje marrin, sepse 15 familje marrin prej që atyne lokale. E që ajo është kënaqësia më e madhe. Nuk është interesant veç për veti, po shumë është interesant që me krijue edhe dikush me marrë. A ki të ri të punësum, po, se me qenë se po na ikën të rritë shumë jashtë, po thonë që s'po s'po ka Po zakonisht këto janë lami që të rritët me të one. Këtu ose po ka punë po zgjedhin, ose për një mes po ka punë për ta se po këtë mirë që po e lëshojnë vendin, çka Unë edhe mendon? tash dhe ma herë. Në qoftë se dojnë me punu, ka punë këtu sa dush. A zgjedhin, a mendon që zgjedhin? Zgjedhin shumë. Unë e kam marrë punëtor shumë, amo shumë zgjedhin. Edhe nuk e dojnë aq punën, sa duhet për me desht. Arsyeja është se ndoshta 70% jo për shkak të kushteve apo të pagës, sa e pranon çat pagë. Po kur ti bën 2 muaj ditë mërzitet, edhe mendimi i tyre është po dal jashtë. Nuk e shoh unë që ka me gjetë ma mirë. Po ne të provojmë. Mirë, po unë e di që ka marrë koha shumë shpejt edhe kanë më Si arritet të deri këto? Me njerëz me punë. Me punë, me njerëz. Sa ka qenë e vështirë, atë po E vështirë është normal, ti duhesh me fillu prej zeros edhe ka pak kur e ki nej cilin ku ki me mërrit, duhesh me arrit. A ka shumë mendja me hop jashtë Kosovës? Çka me hop? Me biznes, me qenë se Jo. pas kështë titë shumë. Jo, se nuk është kollaj jashtë me, me, me pas biznes, për arsye se duhesh me pas mjete shumë dhaja, mirë, po tash e bojnë këta të mëdhejt, që janë që kanë bizniset maja, bojnë edhe jashtë, se ka më konë, si të ishë basi Evropa janë njëjtë. Mirë, po, unë mendoj këtu me rrit hala biznisin për shkak se veç me rrit numrin e punëtorëve më shumë. Hallall të koftë, faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Vendi është perfekt. Perfekt. e Njerëzit duhet ndryshojnë. Njerëzit, Duhet ndryshojnë mentalitetin, po problemi është që gjatë fillojnë nga nalt poshtë, të rregullohen. Kjo është më rëndësi. Po ndryshe a jetoni këtu? këtu jetoj, Prishtinë jetoj, këtu punoj. Këtu punoni? Po. Në gurbet a e kone herë? 15 vite gurbet jam. E ke lëshu gurbetën? Pse? Pse shkove një herë tregom, me tani pse e Po, pse lëshove? shku, kur kam shku ka qenë kohët e vështira. Viti 92 ka qenë. Edhe 8 vite kam qenë ti parë fare në Kosovë. Pas 8 vite, i marrë. Do me thonë 8 vite.